A është e vërtet që në ndërko e keni pezullu, apo jeni të mendu me pezullu këtë regulore? Që ka hymë fuqime jo, një shkort? Jo, jo, lutem, dhe më thonë, nuk ka asë kërkes për pezullim, të pak në bankë gjëndrore, nuk ka orë kur, ka pas... Qeveri? A Nuk e di, shiko, më, është mirë që te me nda, dhe më thonë. Okay. Qeveria... s'ka? Nuk ka, edhe nuk ka asë në diskutim për pezullim. Okay. Ka pas një kërkes shumë të njerëzishme, po. edhe të shpjegu me shumë qartë nga ambasadori Amerikanë, Sa so ka mundësi banka qendrore me e shty zbatimin. Na i kemi premtu që kemi më shurtu këto, po? sepse çështja thatë ju jo, për neve shtetet bashkuara të Amerikën janë vetë ekzistenca e ë dhe bë gjat diskutimeve që kemi pas për shkak të argumenteve ligjore. Mm -hmm. që në çonse banka qendrore kish shty qush po kuptohet mm -hmm. këtu në publik, i kishë që me legalizuni, me provu me legalizuni aktivitet paletëshëm, mm -hmm. që kishë mujtë me pas pasuja të mëdhaja ligjore për neve, pra asku shë neve nuk është në gjendje, me thonë që le të hynë disa kamiona prej nesër në Kosovë, mm -hmm. s'ka gajle, ku të dhe të qkojnë, qkarkojnë, ku dojnë që përdojnë kërkojnë, e nesër kush shmonë përgjësi për, për ato. Pra ndaj në me shumë edukatë, edhe me shumë gentilese kemi shqyrtu kërkesën e kemi njëftu ambasadorin që si bankës qëndrore nuk mundem me bo asgjo ma shumë se sa mi vendosë regullat ato regullat në fuqi pra rregullat në fuqi, se sa so rregulla në, në fuqi. Sa so duhet ku? Rregulla, po. Edhe si kjo nuk është për çka varet nga banka qendrore. Pra në raport me institucionet financiare veç është në zbatim. Për çka varet nga institucionet që janë Mirë, rregulloria jot a është a është urdhën për doganjerin pa, e thjeshtë në veri. Pa pa dyshim se po. Ku A, a e është sigurt. Po, është fuqia ligjore. Ka dalë. Ne nitë 35 uh, si do ligjore. Domethënë nuk pret doganjeri prej Ministrisë Finansave, sepse doganat janë në Ministrisë po. Finansave, nuk e pret urdhën prej Ministris Finansave. Sh Unë nuk ja, mundem e... me fol për qeverinë, ani ari u shalut po, ju, ju, me pas. Po, ju më thonë se merr qia... doganieri urdhrin prej te. Po nuk e merr prej neve, merr prej rregullorës, e cili është akt instrument rregullativ, në cilën bos neni 35 okay. BCK është obligim për zbatim për atë që drejtohet. Ai depë ndroi pyetjen. A e shke ligjin doganieri nëse lejon me hy dinari në uh, keshi, keshi për 10000 10000 euro? Në kufi. Në qoftë se lejohet transportimi i tillë është shkelje e ligjmërisë.